Së pari është kënaqësi ose është shumë mirë që u bë kaq kohë që diskutohet rreth Partisë Demokratike sepse njerëzit kanë nevojë për opozitën, e duan më të mirë, e duan më të fortë, e duan alternativë të konsoliduar. Por e vërteta është që Partia Demokratike është në sulm dhe pati një periudhë krize nga cila ende nuk ka dalë, por që po vjen drejt zgjidhjes. Pra pati një periudhë krize shumë të fortë, mase më të fortë dhe nga e 97-ës. Dhe unë e kuptoj që të gjithë jemi të interesuar që zgjidhjet jenë më të mirat e mundshme, çdo gjë të shkojë perfekt ashtu siç e duan demokratët dhe shqiptarët. Por patjetër ka dhe problematika që ende mbeten për të zgjidhur. Kuvendi pati tre objektiva të përcaktuara. Domthon pak ndryshime statutore që shkonin pikërisht ajo që po bisedonin dhe juve, shkonin tek bashkimi, pati zgjedhjen e këshillit kombëtar dhe një tentativë për të konsoliduar ideologjinë konservatore, pra për ta theksuar, për ta prur si tem bisede. Bashkimi që jemi diskutuar këtu në studio dhe në fakt jemi dhe pak, nuk e kuptojmë dhe aq mirë, si, jemi pak... Kjo është... Sepse në rendja për shembull pas Orbanit, me këtë të djathtën e tij e të gjithë, të një autoritarie, të gjitha këto janë kanë dyshimet e veta, e kupton? Ndryshe nga rreth kësaj çështje sigurisht që sapo është nisur debati dhe ka vend që të elaborohet, të bisedohet, të diskutohet. Jo, keni të drejtë në tre përcaktimet që bëhet. Tani, kuvendi, një kuvend ka më strategjinë e vet që kishin këto tre pika që thatë. Por le të mbetemi në momente, ja ta mbaroj pak ideën. Momente të rëndësishme konkrete. Ja ta mbaroj pak ideën. Ideja është që zgjidhja e krizës filloi me kuvendin e 11 dhjetorit. Dhe për masa historike është kuvendi i 11 dhjetorit, sepse aty u miratua statuti, aty u hodhën të gjitha risitë, siç ishin qoftë primaret, qoftë fraksionet, qoftë futja referendumit si mjet antarësisë për të marrë pjesë direkt në vendimmarrje, qoftë dhe qarkullimi elitave dhe largimi i kryetarit në rast se partia nuk e bën fort qeverisë. Këto ishin risi që janë vërtet historike të futura në atë kuvend. Ky kuvend ishte për të konsoliduar tashmë sepse duhet formatuar partia. Domethënë ne ishim filluam nga fillimi, është tamam rithemelim apo ringritje e partisë, mas ati kuvendi filluan zgjedhjet në seksione, në grup seksione, në deg, për të ardhur jo, tek... Mos e bëjmë të historik, lutem. Për të ardhur ke qendra. Kemi shumë kohë, merremi vetëm me këto probleme. Detyra që kishte kuvendi ishte pikërisht në zgjidhje tek këshillin kombëtar, se mas këshillit kombëtar jeta një për një fjali e mbyllur. Të folur dhe ke një siç e kanë gjithë politikanët, kur nuk të duhet, nuk shkon te gjërat konkrete, po mbetesh në një përshkrim shumë përgjithshëm i cili nuk është se sjell ndonjë. Unë dua të bëj emisionin. Atëherë, çështja është kjo. Duhet formatuar partia. Ja, vetëm një fjali dhe mbyll. Duhet, po problemi është duhet ta dim se kush ishte qëllimi i kuvendit. Qëllimi i kuvendit, nëse shkon. Qëllimi i kuvendit ishte zgjidhje tek këshillin kombëtar. Dy familje kanë 13 veta në këshillin kombëtar, një minutë. Po prit tash ta mbaroj unë. Po mbaroj pra, po ti po thua gjërash që ne i dim. Jo. Në 11 dhjetor thua ndodhi kjo, pastaj në gjatën kaq ndodhi kjo. Mua nuk më interesojnë për emisionin këto. Po lutem. Një fjali dhe nuk e zgjas. Po vazhdo, një fjali ke thënë. Qëllimi i kuvendit ishte të zgjidhë këshillin kombëtar, sepse mbas zgjidhjes këshillit kombëtar do vi zgjidhja kryetarit dhe kryesisë, sepse partia duhet të formatohet për të bërë gati për vendet elektorale. Por duke patur njerëz, duke mbledhur njerëz. Funksion të bashkimit që thoni juve. Bashkimi është duhet krijuar shtrati për bashkim. Pastaj bashkimi ngelet në diskrecionin e gjithë secilit. Por shtrati duhet krijuar. Dhe çfarë ndodhi? Në kuvendin e datës 11, ne patëm vendosur që çdo kush duhet kalojë me votë për të qenë funksionar i partisë. Bëm një ndryshim në këtë kuvend që i dha mundësin deputetëve aktual të cilët të futen në këshillin kombëtar pa u votuar. Po, dhe dërguat një SMS. Jo, jo. Çdo deputeti me katër fjalë. Të lutem,
ne ndryshuam. Pa punuar me individualisht, aty ka deputetë që duan vinë me ju. Tani kjo është janë të shkruar me Lulzim Bashën. Prit, prit. Jo, do po do të ndalojun. Po jo pra se s'mund ndalojë se ne krijuam, ajo që po themun është tjetër nga ajo që po thudi. Ne krijuam shtratin për bashkim, pra sot aktualisht deputetët janë automatikisht antar të Këshillit Kombëtar. Por e ke vite që krijon shtrat tani, lutem shumë tani. Po mirë pra, po tani ai ishim në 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 krizë, kjo po si e do. Pozitive, atëherë, ka qenë kjo që. Po, atëherë, ky ishte shtrati i bashkimit. I bëm antar të Këshillit Kombëtar në mënyrë automatikisht, automatike, për të krijuar këtë lloj shtrati. Kështu që dhe ke për bashkimin u punua dhe funksionin që kishte. Deputetët janë tani antar të Këshillit Kombëtar. Po, pra. Të gjithë, automatikisht. Automatikisht. Okay. Në mënyrë automatike. Okay. Pikrisht për këtë arsye. Të hym tani në një detaj. Hym ku doni. Ju në statut thoni, në status, zoti më fal kulluri, thoni që nga dy familje, 13 vetë janë në Këshillin Kombëtar. Si pas portaleve. Ashtar? Jo, si ti tani ishe aty tani, ke pa tani. Unë i di se kush janë. Se portalet edhe... Për njërën në familje... Ne i bëjmë, po, një pjesë edhe nuk i bëjmë dhe aqë mirë, themi drejtë. Një pjesë, për shumë, bëjmë diversione, janë pjesë të paguara nga... Jo, jo, ikshin në ebra. Kjo nuk është... Një minutë, ja, tëtë. Kjo mund t'ju shërbej juve për të bërë një diversion, për kjo nuk... Jo, po nuk e bëjmë. Kjo është teknikalitet. Unë nuk bëj diversione, unë bëj... Përpikjem të bëj emisionin duke thënë ato që ka ndodhur. Nëse është e kundërta, unë të rikjem dhe... E mbëdhim të bisedë, nuk ka rëndësi. Zotri, që janë njerëzit të cilët ishin nga dy familje, 13 vjetë... Ja të temu të, 4 vjetë që janë nga një fis, nga Shkodra, i këshin marë si me fshesë korendi, i këshin kontarë, si ishin ullu në një reshtë. Ishin tjetur, si që ishin të 4, në 4 se ditë reshtë, u futin këshin kontarë. Nga një familje këta? Po, ma da që kjo është për teta. Dhe këte e dinë gjithë dhe ma kanë thënë njerëz dhe bile zbojnë dhe humor nga PD-ja Shkodra, se ishë zyrtar të lartë partijës dhe para sa ditë, është në kryetar dege, sekretar dege. Pra, ka një gjë që nuk shkon. E dyta, ne kemi dy probleme shumë dha, Ylli, që një kemi historik njërë, kemi një problem, demokracia është përfajsim dhe kjo është shumë e dhe, tha dhe zotë imami, po e të gjuat që përfajsimi është elementi themelori demokracisë. Ne kemi shumë kohë që edhe balansat fetare në parti nuk i kemi të regulura mirë si element përfajsimi elektoral dhe politik nese. Përqindja, po themi, e dy komuniteteve ortodoxe dhe katolike, dy komuniteteve më të mëdha kristiane, që është i treti mbas atij musliman në Shqipëri, nuk kap dot 20%, ndërkohë që janë mbi 30% e besimtarëve, ose që i përkasin këtyre. Pra, Kuvendi Kombëtar ka lënë pas zgjidhur disa probleme dhe ka hapur dhe i problematik tjetër nepotizmi. Ose nga qarku Kukësit, po themi, ishin gati 27, janë 27 të zgjedhur, nga Kukësi ka vetëm një, nga Hasi një, 25 të jetë atropoja, që janë miqtë e mi, të gjithë ata, i njohë personalisht, janë demokratë, janë njerëz me kontribute. Po ka gjëra që nuk shkojnë, janë detaje, domethënë, nuk mundet të konfirmojë një gjë të tillë, nuk e di. Tash, unë që kam vitën për ti, jo, i kam miq, po them të gjithë ata, janë të nderuar, janë, por ka gjëra që nuk shkojnë dhe bie në sy sepse shumë janë sepse të njerëzit, kjo lëshje jo të mirë. Atë Tirana për shembull bën vaki. Ata vendosin për asgjë. Qartë, qartë. Jo, po janë një forum. Ne po flasim sikur këta njerëz vota atyre do ndajnë. Ka gjëra që do ndajnë se kush do zgjidhet kryetar, do ndajnë deputetët. Jo, po fakti që vrapojnë për të zgjedhur. Diçka ndajnë. Tani ne po flasim. Diçka ndajnë. Kto fakti që vrapojnë për të zgjedhur? Kjo është një bisedë burokratike. Mi dakord, jo, po nuk besoj se kanë interes për përfaqësimin. Jo, jo, këto janë problem të menor politik. Ne do të thotë pas partisë. Ne po flasim për hapjen e Partisë Demokratike. Tan, lutem shumë. Por partia është ide, është vizion, është frymëzim. Po pra, ide do thotë të mos jenë dy familje të një partisë. Po nuk e vërtetuat që janë. Unë jo, nuk e vërtetoj. Ne thotë, kulluri e mori për sebi për kë e keni fjalën që po mirë, po ti kuptosh çfarë gjendeni. Po mirë. Edhe një vetë shumë i bilës. Tash mos bëhet teatr këtu, se jo gjithë partia. Po ne njohim partinë gjithë me emrin tash kush janë. Jo, mua nuk më rezulton ashtu. Ti thua. Atëherë kjo është më keq se që sekretari përgjithësh nuk di nga njerëz, dashur. Dakor. Dakor. Unë i di për vetë. Dakor. Tani ka një problem. Thuaj me që di. Po janë aty për i di që partia. Po edhe nuk ka pas debat tjetër në rrjetet sociale sot. Në Facebook, nuk po njerëz komunikojnë. Po dakor, të mua më rezulton kështu. Dakor. Atëherë, e treta ajo që është më e rëndësishme është kjo. Kur thash për produktin që nuk më pëlqeu, unë nuk di a numëro votat apo jo, nuk po akuzoj njerëj nëse aty nuk janë numëruar votat. Në asnjë mënyrë nuk e them se kam asnjë provë, por ka dy probleme të tjera që kanë dalë nga produkti i Këshillit Kombëtar. Së pari, nuk e kuptoj dot se si kandidat për deputet të partive të tjera në zgjedhjet e kaluara, që janë mallkuar pa fund nga antarësia PD-s, votohen dhe ju në Këshillin Kombëtar. Kush për shumë?
Shumë interesant. Zonja Ajdari dhe zoti Murrizi. Zoti Murrizi na kam dhe mik dhe kam dhe goxha vlerësim personal. Por, ka një gjë që kërcet. Ne të tjerë që kemi bërë debat brenda partisë, dalin të pavotuar. Që nuk kemi ikur nga PD-ja, por e kemi vazhduar debati brenda partisë. E dyta, janë me 10 njerëz që nuk kanë asnjë atribut publik në Këshillin Kombëtar. Njerëz krejtësisht panjohur për partinë dhe pranëtarët e partisë në shumë dek partisë. To janë pikë.